Nëntë të padrejtësi më të mëdha të burrit ndaj gruas. A i si le keq me të dhe nuk e respekton. E shikon atë si pastruese dhe nuk e ndimon në punët e shtëpis, mirë që nuk e ndimon për ja bën edhe pis më shumë. Kur në dorën dhe saj, kjo është vej pra më e keqe që mund t'i bëj një burë bashkëshortës të ti. Thirja me nofka me emrat të ullët apo thyes, burë i obligon për gjëgjë duke shikuar si makinë punë duke bërë që ajo të bëjë çdo gjë në vend të ti, Kur e urdhëron dhe nuk duhet që ajo t'ia kthej fjalën. Të punoj dy punë në ditë dhe vetë rri në kafe me shokët e të pi. Të keq përdori gjërat e saj të shtrenjta. Ky lloj mashkulli nuk meriton asgjë nga një femër. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.